Monumentet fetare, varrezat, flasin shumë mbi historinë e populli. E veçantë në vetë është edhe kishëza dhe varrezat në Vuksanlekaj. Sot në famullinë e Tuzit, si vazhdimësia e saj të Vuksanlekajve që ishte qindra vite më përpara. Gjithashtu, aty janë të vendosura varrezat unike me gllendje të ndryshme që flasin mbi historinë shqiptare. Mu pranë tyre, jo më natë kishë në Vuksanlekaj që ishte në përdorim më përpara, po pran varrezave në mënyrë që t'u shërbej besimtarve të cilet janë mbi 400 familje që kanë këtu varrezat familjare dhe ku pushojnë të paret e tyre. Në vitet e 90-ta u punua kishëza e Shën Gjon Pagëzuesit, e cila dhe kësaj radhe, nga vëllazëria Vuksanlekajve, u njohë nevoja për investim dhe për mes një aksioni u bë përmisimi i kushteve infrastrukturore dhe mërë një pamje të bukur, e në këtë mënyrë u la dhe një kontribut tjetër që ka të bëj me ruajtjen e pasurisë kulturore. Në prezencë të besimtarve, sot u bë dhe bekimi kësaj kishe, ku mbi historinë e saj dhe kujdesin nga besimtarët, foli i Patër Pashko Gojçaj, tani në postin e kustodit të provincës franceskane shqiptare, ndërsa bekimi i saj u bën nga famulltari i Tuzit Patër Mira Shmërinaj. Vlasën e motra, para se të bekojmë këtë kishë, këtë kapel, më lejoni të thomë dy fjalë në lidhë me këtë rast, por edhe në lidhë me historiatin e vendit ku gjindemi. Së pari të heru përshëndes në emrin tim personal, si ish famullitar i Tuzit, por edhe në emrin e famullitarit aktual Patër Mirashit, i cili më ka njoftua se bëhet pra bekimi kësaj kapel sot, dhe këtu gjindem me shumë knasi, pra në këtë kish, që ima në emrin e Shën Gjon Pagëzuesit. Gjindemi në katurnin e Vuksanlekajve, cili katurn është plot histori, plot dyshmi. Nga e kaluamja, unë këtu du me dalua vetëm ajo që është e pash makshme, se për parën këtu ka egzistua famullia e Vuksanlekajve, të cila është themelu me vjetin 1908-ën, pra e themeluar me dekret të i peshë i qko dhe shtatërshëm, dhe se familjet të uzit është vazhdimësi e kësaj familjet. Që prej fillimit që janë themelua, këtu kanë shërbyer fretnit. Shkatrohet në vjetin 1918 në kisha dhe prap vazhdon tjetoj ashtu thome vjetin 1929, mirë po, Patër Mariani, i cili e ka shërby prej hotit, një njëri shumë larkë pamës. Tu me pase Tuzi, pra, ashtë qendra e mancis, dhe se katolikët zbresin prej maleve në qendrën e mancis, që ashtë, pra, e lësot, Tuzi, ata bajnë një strategji, e aja ashtë, vazhtojnë e themelojnë familjen e Tuzit si vazhdimësi e kësaj familje. Pra, tu e pasë numri i katolikëve të rritet në qendrën e Tuzit dhe në vjetin 1929, mund me thanë se fillon familja e Tuzit. Me dekret, në vjetin 1930, ajo faktikisht bekohet edhe gur themeli. Ashtë kenë në plan me shugurua kishën e Tuzit, këto dy vjetë që janë kenë vjetë jubilar, mirë po arsynat, si që dini, janë kenë të tila, pra epidemia, koronavirus, COVID-19, nuk në ka lejuar, në kemë mujtë me bekua, me shugurua, me pak popull, por kemë dashi të marrin pjesë në marveshtit, pra me priorit tonë, kemë dashi të me marrë pjesë kretë populli. Kështu pra, për posë kësaj, që thash, mirisht kisha në Vuksanlekaj është rënë, këtu kemë edhe monumente tjera cilat flasin për këtë vend dhe për gjithë ne, vorët në cilat gjinemi, si mas Patër Flavjet, që është një frati i orëni që merët me këtë punë, po këtu kemë edhe profesorin e njeru Markun i cili
edhe ai është marrë merret. Pra ka të bëjnë vorët që janë në qendrën e këtyre vorët që janë vjetra dhe janë sfidë për shumë studiosa, pra I takojnë shekullit 17. Kem këtu edhe kullën e Vuksanlekajve, për cilën mirisht nuk kem edhe shumë të lanuna, mirë po, e laja është një monument që fletë shumë për ne, bile, kur është arkitektura në pyetje të nanë mansi, ajo e pështuatën. Ka teori që mansorët kanë ardhe I kanë gjithë krehun, mirë po, do të përfolë me fakte. Si do kjoftë, aja është një dishmi dhe fletë për kulturën tonë shekullore. Pra, ku a kenë, edhe ashtë e kam e kenë. Ajo që ashtë e jona, me përmendin këtë moment, pra në emën të institucionit që jem këtu prezent, ashtë se kjo kishë, në që ashtë të dhe kishë mund me trajtu, pra e trajtojmë pra si kishë vorësh, ku këtu për vetëm se celebrot me shashajte, majmë edhe katekizëm, fëmijët, motrat, ata që I bajnë katekizëm, për para në kemë përdorë dhe për meshën e dritës, për të dekunit, tash kemë kur të normalizot situatë, e dini se kemë funeralin, falim njërë Zotit, edhe kja është një dishmi e kosë, edhe vetë funerali, pra që është një hapë, jashtë sa kërnisht me rëndësi në jetën tonë, kur është malësia në pyetje, krahas me beslidin e malësisë, dhe me hjekën e armë, me nërë që funerali është një prej veprave me cilat na do të më krenua, të falenderua vena lidë, por edhe të falenderua, dhe më thanë mërgjimtarët tonë që në kontinuitet, pra të shpenst të dvje që cilën mërgjim e një mojnë ven lindjes. Vime dhe dhejtë e këshidhi, kjo kapel, kjo kishë ka përjetu disa këshidhe, pra herë mas heret si shdo objekt në dashtë me intervenua. Dhe më nërë që e kanë banë një punë nërë shumë kvalitative, por që janë shumë rëndësi e kanë banë marveshtje edhe me ne. Pra, e kemë thanë edhe ma parë e pej përsisim. Në kohën e fundit jem të përjetua diçka që janë shpërshdo levdatë, si këtu, pra në kishën e Tuzit, në familjen e Tuzit, ashtu në Koj, ashtu në Grud, ashtu në Hot. Besimtarët janë shumë të angazhuam për gjanat e tila, pra e shohin nevojen, kontribuojnë vetë, grumullojnë të hola, realizojnë punën dhe qëka është më rëndësi, konsultohen me ne. Edhe në këtë, ashtu si që kemë thanë edhe për kapelen e Tuzit e për tjera kapelat e kisha që janë si që përmenda, pra ashtë diçka që ashtë për shdo levdat dhe kështu duhet me kënd, pra duhet me kënd, duhet në thojë zanë kërëtive që ashtu ashtë mirë me kënd dhe kështu këti me vjetë me vazhdua. Na e di se e kanë përmenë, por dashtë me përkra këtë akcion, mirë por në kanë kursyë me atë që frato ju jene ata që duhet në muni mua e ju ne. Na jem ata që duhet ju me ulanë në këtë njërë, pra në kanë kursyë dhe unë I falenderoj. Pra falenderoj këshilin në krye me kryetarin e bashkisë lokale, petin që e thrasim na, për punën që e kanë ba, edhe mënyrën se si e kanë ba. Unë e këmë përmetë sa herë dhe prapë e thëmë. Kur janë vorët e vorezat e në pyetje, do të gjithmonë me I ba me qëtësi, me dashni, edhe pa kur një marveshtje. Këtë kjo tradite vjetër e jona, këtë do të me vërshdua. Nese bahet, dhe të bahet pra në qëtësi dhe me dashni. E kurin e kurit me fjalë që na qojnë në përqamje, ose me katresa, ashtu të thëmë. Pra, këto janë ato gjanat për cilat na u jem mirë njohës, e lusim Zotin që Zotit tjeta I cili ka me vakthyve me të mirat e veta, se si jam informuam, këtë akcione ka unë udhejës pra këshidhi, I vorëve të Vuksanlekajve, qka prej mërgimit, qka këtu venalit. Me siguri që para kamereve kanë folë ata që janë kompetenta dhe janë kanë përgjesë dhe unë nuk du me hinë detaje sa ka kushtua, si janë punua, por du me konstatua se ashtë punua mirë, nërë kvalitative, e Zoti vaktheftë thëmë me të mirat e veta të qitha të tëne që kanë lanë kontributin e vetë një mënyrë o një tjetër. Tashëm lejoni të bankojnë pra
Edhe një herë, se kjo është bekur sa herë, po mashtë do renovimit këshilohet që të renovohet kisha për kapela, e sidomos kjo që frekventojnë besimtarët një mënyrë o një tjetër, pra është të thom ashtu e domosdoshme. Gjohënën kam, ne mentatit e të birit e shpirtit shajtë. Vlasin e motra të dashtun, bashkësia jonë në ashtë mblidhë me gësim në bekimin e këti ilterit, me vëmendjet të marrin pjesën këtë të rritë të shajtë, të thrasim hyun që hirëshëm të shikjoj këtë vlanti, që kisha mbi këtë ilterit para qëtë e popullin e vetë të përkryj për vedi si durat të amshuame. Të bekoj o hy të flien e krishtit tantë të paracitu në mbi ilterin e krygjit, e ke pranua për shëlbim të mbar njërzimit. Ti me dashni, atë dore bashkon popullin tandë rrëth tryezës, se Zotit që të kremtoj për kujtimin e asaj flijet. Shikjoj o Zot këtë lëterë, që e kemi pregadit për kremtimin e mistereve të tua. U baftë a i vend lavdimi dhe falenderimit, kjoft lëterën bitë të cilin në mshefësi do të adurojmë misteret e flijes e Jezu Krishtit. Kjo për ne sofer, mbi të cilin kemi me nda bukën e jetës e me pi kelkun e bashkësis. Kjo për ne burim prej të cilit do të burojnë ujnat për jetën e pasosun, nësa i afrohemi Krishtit, shkambit të gjallë, ban që na të rritemi në tempullin shajt e që në lëter të zemërs të paraqesim flijen e jetës shajte, që ti e donë dhe e pëlqenë në lavdi të lumnisate. Kjoftë bekua Zoti në amshim. Ulumt. Për të realizuar gjithë kjo punë, të angazhuar ishin këshilli drejtues aktual i kësaj kishëse, ku në emër të tyre, kryetari i bërësisë lokale të Vuksanlekajve, Pjetër Camaj, foli mbi paraqitjen vullnetare të fillimit të kësaj iniciative të vëllazërisë Camaj nga diaspora dhe rrjedhjen e punimeve dhe realizimin e tyre. Ju dëshirojmë se ardhën në bashkinë lokale Vuksanlekaj, pikrisht në Vorrezat, familare në lënë kishën e Vuksanlekajve, mirë se në keni ardhë. Së pari du përshëndes gjithë komunitetin shqiptar, me vëllënëti të përshëndes mërgjimtar të vlasnit tanë në Amerikë, ku do që janë, se pa nimin e tyne me siguri sot kishim me pas as me gëzuar në këtë kishë sot. Ashtu që nga zemra i falenderoj. Falenderoj e televizionin bojnë, jo tash po gjithdo last, që në moment të duhur, në pika që ka lypet në punë që bëhet në mëllësi informacioni atë prej dores parë për gjdo aktivitet, ashtu që janë në mundësi, edhe më shatartë, edhe ku do që janë diasfora për mes jush, e kena një dritare, edhe u pacim, ju dëshrojmë sukses edhe jetë të lumëtur për punë që ka jeni tu me base objektivisht, i jep një tona pasyrat e veprat e qa bëhet në mëllësi. Ashtu që një falendrim të veçantë edhe drejtoresh edhe juve si stafë. Kam edhe një falendërim të veçantë. Shqyrzorastin të falendëroj familjen e Tuzit, pikrisht Patër Pashkun dhe Patër Mirashin, i cilës ju përgjigjen ftesët të erdhën të ne bekojnë punën e bame kishën e Lëvorrit të në përgjithësi. Nga zemra i falendëroj në emën të krejt vllaznis Vuksanlekaj. Me fillua bisedën për çka jena ne këto sot, për historiatin e këtyne Vorrezave, paralajmëroj se Vuksanleka me Gjeloshlekën jetoshin në mal si shumë malësorë tjerë. Ata ishin atje për shkaqe të ndryshme të historisë se këtu në këtë rrash ishin trazina, luftra, gjithfarë shpjekullimesh, gjithfarë torturash, ashtu që ata jetonin në malë që të mbrohen ma letë prej anëmikut. Por me kënë që Gjeloshlekë e Vuksanleka kishin një pasoni, ajo pasonia asaj kohë ishte toka e mali, se kusht kite mali, kite dhe pasoni. Mali i tyne e ushtrinjte prej Trabojinit e derin brek licenit. Këto tokrat me pronë në emën të tyne nuk mund të shfrenzonin,
me rastet se ishin trazina e kalimtar gjithë faret e luftat të ndryshme. Por Gjelesh Leka e Vuksanlekaj, si çdo popull tjetër, u rritën, krijuan familje, lloban familje e malle vendosin që të dahen. Vuksani, me një zemër të malle, vendosi që me familjarët e ti të ullet po në këtë rafsh të ruajnë dhe të trashigojnë tokat e tij që mos t'i marrin dikush tjetër, se bela qëllimi i dikujt ishin që tokë na të kalojnë në dorën e dikujt tjetër, edhe na të emigrojmë apo të shkojmë diku tjetër. Ai përkundrazi me kon ngulje vendosi që po në këtë rast të ulet i pari ndër malësort e ata nol para 280-90 vitesh ku këtu skite mbijetes. Ishte problem, edhe për ujë, edhe për trazina të ndryshme. Ai vendosi të ndresin një kull, po kullës janë gjithi edhe dy kështjela, e ato kanë shërbyë që familjarët e mërzitun prej punët të flenë, dikush prej familjes të ruhet prej anëmikut, ata dëshmi janë edhe dritarët e vogla që të veshgojnë që dikush mos të sulmojnë edhe mos të zhdukin, a mos të zhdukin prej kësa jetë që mos të mbijetoj edhe këta të bahet në kalim të dikuj tjetër. Ashtu që Vuksanlekaj i pari vendosi të ullet në këtë rash, mas ti e dim se janë ullet dhe tjerë, janë ullet dhe familje Luk Dede, janë ullet dhe familje Dreshe, janë ullet dhe prej familjes Prencajve, i Vezaj, ashtu që këtë rash u bo i mbi e tu më pikrisht me malësor e dhe u bo malësia. Kisha me dasht të flasel për këto vorreza, si pas menimit jam, janë vorrezat më të mla në këtë rafsh edhe më të vjetra. Dëshmi e këtyn e ashtë se janë edhe disa simbole ilire, ku janë vorrua edhe ilir, do të thotë si na jim pasarsit e tyne jena shqiptarë. Dëshmi e tanë kësaj. Kam të paralajmëroj si që thaqë, se janë vorrezat më të mla në rafshin apo në komunën e Malësis, vetë faktis se jena prej Vuksanlekaj jena 100 shpi. Rënë qafës janë 50 shpi, Dresha i nër Helmi janë dikur 150 shpi, a Sukruq me 4 korik që janë kënë dikur janë 200 shpi. Dikun ka 400 e disa shpi numërën familje këto vërreza, që kanë hise, këto janë vërrezat e Vuksanlekajve, po pjestari janë të tanë, që janë matë mija të se tyne, du t'i mirë bajt të kujdesnëna të gjithë së bashkut. Po kësaj herë, ideja lindi prej vetë fshatarve apo pasarë se Vuksanlekës. Një rijuni emigrote në si shumë të tjirë, e jo a i vetëm emigrote në Amerikë. Në më kohë të vona e parë syën që për shpirtit e ti dhe të familjarve të ngrisë një kishë pikrisht në këto vorrezat e Vuksanlekajve. Aja të punë e fillovë, e qohë qëllimin dhe në 80% që një vend për shkak të gjenis, dhe i e të ashtu shkon, lindë, jeton edhe duhet të vdes, aja për shkak të moshës, ndroj jetë me kënë që nuk për rinit ta mbarojnë apo ta përfundojnë ati 10-30%. Edhe meti ashtu, me kënë që kohënat e punë, jetë e banit të vetën, gjithë kush punë e hale, kalo 20 e kusur vjetë në të gjenje. Mirë po, një njëri vendas, me ekonominë shumë të mirë, edhe më një zemër gjanë, aja është noshi, asë i thomë në lishja i Zefniks, e gjithi për të pare të mirën edhe për jetën e shpirtin e ti të vendosin që ta vazhdojnë edhe ta përfundojnë. Kjo kish u vazhdua dikun para 22-3 vjetve me iniciativen e noshit apo si thomë në të lishës camaj. A i bani pulazin, e bani dritare, bani plaka, bani disa punë këtu, deren, murin, por pra po thomë. Për atër është këmë punua shumë mirë. Me ato kushte që ka janë këtër, me kënë që atërës janë kënë do kushte që janë tash, bëhet pyetje për izolimin e jashtëm, bëhet pyetje për fasadën, bëhet pyetje për siropollin, atërë nuk kanë egzistua. Edhe ajo punë për fundon ashtu, deri tani. Me kënë prapë që thomë, kjo kishë, edhe këto vore kanë pas këshilë gjithmonë, që se pa i vetën metë. Po, ka pas këshilë i ma parshëm, ka punu një punë shumë të mirë, edhe begat, edhe fort të mirë, por si që është jetë e puna njërzit edhe mërzitën, përshka këte kohës e gjatë, edhe kush dhe që janë kënë këshilë këtu, parale e mërojë sa janë është këshilë i papaguëm. Këshilë vullnetarë edhe ka punua si në shpijit vetë, por pra po thonë, njërzit me kohë janë mërzitë, edhe nuk e shë gjatë keqe që ndrimet
Nopin rezultat. Mendume, e bome një mblile, edhe u paracitën problemin, edhe u paracitën tre djel moqa, që ta marrin për siper e të vazhdojnë këtë pun. Ata janë, Marian Camaj, Toni Camaj, edhe Dritoni Camaj. Po ashtu bashkvendas djel moqa tri prej këti venit. Ata u caktuan për këshilin e ri, për mimbajtën e këtyne, edhe regullën e këtyne vore. Vetën bashkëpunim me ta, si moj i vjetri, por ata kanë bon punën e vetu kam një mua. U jam kënë shërbim, me fjallë tjera. E bom e një punë, se çka e si e qysh. Lindi ideja prej disa mërgvitarit që vitin e kaluam ishin këtu pikrisht në vizit familare, edhe kure panë këtë kishë se në gjeni ka vojtë, në komunikim me mua, në prezentuin, petë çka kim me mui me bon, me e riparua, mos me lënë të shkojnë dam. U prezentuva se nuk kanë shte letë, mishtër, para, material, lypen pak para, ata mu shprehen pozitivisht, e më thanë, për pare, nuk ke problem, veç vazhdo, a mund të angazhosh. Pra po thom, i falenderoj këta tre djel moqa, që me të vërtet me një entuziazm shumë të madh, e me një përzjezje morale, njërzore, më janë bashkanëzitë, edhe më kanë përkra, në gjdo moment, si natën, si ditën, edhe vendosëm që t'i vazhdojmë punën. Puna ishte e para, kure pahme këtë kish, ashtë kënë në gjenit të mirushme, mrena vlag, depërtimi i jujt, izolimi i dopt, po thom, atëra kënë bëhë mirë, po vjetë të bëjnë vetën, se njëri i ri, po si investove lënë vetën, e lë vetja, shkon dam. Ashtu që lë kjo kish ka pa përfundu ashtu, atër mure me vendimin, me kënë që kjo kish, anë kënë kish, po se ka pa pajmin. Mas parit, pru me vendimin bashkë me këshilin, t'ja napim formën e kishës, edhe t'a punojmë një kupanjel. Vendosme, punu me kupanjelin, bome izolimin e ujnave, bome lamjen e tjergullave, atër vendosme të ndërrojmë dritarit, me kënë që janë kënë metalit, edhe dryshku na fort, edhe të papërdoshme, i ndërrujme edhe dritarit, atër puna tjetër shkon. Izolimi, siropol, lije pak, fasad, jashtë, e punu me lata. Pjesa dytë është mrena. U bom biseda si qka modelet e vendosme që jela ty të bojmë me i përkushtim matë mirë, të bojmë me një fasad si jashtë që t'jenë ma fagjate, se s'kena ge për ditë që t'punojmë, e lojbojmë e la mrenë bavalit fasad që për 20 vjetë ka garancion, ajo mui, veç mu la, s'ka nevoj të lyhet ma. Shku me tu me pa puna ly punën, e le atërna u paracit nevoja që t'punohet e la jashtë. Jashtë kishim problem se kjo ndërtes nuk kite toalet, apo qka t'i thomë na WC. E pru me vendimin që të ndërtojmë dy WC, një për mashkuj, një për femen, edhe një magazin për vegla që të mirëmbahet kjo lokalitet. Edhe ata e bame. E pru me vendimin që të punojmë trotuar, cok, shkala, edhe rrug. U shprehen i mendimit që lypet pak para dhe pak pun, pa ata prap me një entuziazm, me një përgjigje shumë pozitive, në thanë, mos lëni gjë pa bon, se do të qojmë para, veç vazhdoni. Edhe ashtu bame. E bame edhe këtë pun, me gur, u përfunuan pun, baja gimir. Kene pas probleme të cilat janë kënë të tipit normal, prej paku i desit, e jo prej diçka i tjetër, struja nuk ashtë kene paguame për qysh me 2008. Edhe janë grumullua, logaria ashtë kene 1096 evra. Do me thanë, këtu në rrëmë s'ka pas. Ujtë anë kënë këputën, s'ka pas ujtë. U murë me lëmet punë, u pajisme me rrëmë elektrike, edhe u pajisme edhe me ujtë. Deshta të falenderoj disa mërgjimtar tanë, me i falenderu edhe me i përshëndin të gjithë, pa marë parasysh se 70% të komunitetit gjindë dhe në atje. Na këtu jenë amet pak, po me nimen e tyne e dash zotje keme mbjetua. Ashtu që në drejtërit, u angazhuan bashkvendas si tanë, Lek Gjoni, Zef Frani e Rudolf Zefi. Këta tre kjenë që o morën me grumullimin e të holave në Detroit. E në New York, Martin Frani, Dot Zefi, Luis Martini e Dot Kula. Këta të katër e bon grumullimin e palave në New York. Ashtë e mirë të paralajmëroj se kjo punë ka një afat të gjatë që e kena filua, po përshka këte edhe të grinsave, edhe të shimut, nuk e kena kryje të shpejt, por s'kena dash të tim, bënojme në ta, por menimi e cëndrimi ju në akën që të punohet kvalitet, ma mirë 3 ditë, se për 1 ditë e shkele shko. Edhe ashtu kemë veprua. Deshta të paralajmëroj, që
Këta djelë moqa në Detroit kanë bënë blilën e 10.600 dolarve. Me kënë që janë bënë transfer për krye banket, në kena marë 10.480 dolar. Në New York janë bënë 9.000 dolar, po përshkan këtë transferit kena marë 8.980 dolar. Do me thonë, para lajmëroj, se marë gjithë set janë 19.400 dolar, e shëndrimi në për fatë a pa, fatë në shtëkur si botënor, na I kena shëndrua me një cifër të logarive prej 16.000 euro. Tonë kjo punë që ka e përmena, qysh, kupanil, izolim, fasad, mrenda, gur, banjo, gropa për ujnë të zeza, kanale për rrëm, kanale për ujë, tonë e këtos bashkut, anashkallove edhe kena lyë murin me gjatësi një 100 metra, edhe me material, edhe me boj, kena përmisua derën, brava, dëgjona, riparime, ashtu që, paralej më roj, për realitet edhe për qëndrim që kena sa është e shenjt, të napim logarin konkret, me mete, me zemre, me shpirt, ashtu si t'in kenë para tona për dhe më mirë. Që, para u shpenzun, apo u hargjuan 15.410, e me të kanë pa u hargjua 590. Me kënë që kemë mendimet të vazhdojmë punën, prapës kemë me ilanë dekonat të pare, po kemë me vazhdua, pra thaq, 16.000 evra, shpenzimi I kësaj punë a bon 15.410. Të gjithë këto blemje, që ka I kena bon, I kena ble me blok fiskal, me kënë që punëtor të janë pagua kesh, por çdo gjë që jam pagua, në marrveshje me këta tre këshilla, nuk jam ke vetëm as kur kujt ja kam lënë punë pa ditë, këtë tonë, do të thënë, ja e për ja, janë të njoftuar për çdo centa, për çdo peni, se ku kanë shkuar, çka janë bën, e çka janë haxhuar. E mendoj, që edhe pamje, pasyra, vizita, kam e kanë dëshmi se ku janë haxhuar këto pare. Kjo të kishë mujë me përdor krejt komuniteti që ka vend në këto vore. Do me thënë, nuk është e jona, punua kemë na, po në shërbim të krejt hisenikve.